Për të kuptuar më mirë, historinë e ngjarjes makabre të 29 nëntor të ndodhur në Prishtinë, ku Liridona Ademaj u vra në prit dhe në kurthin e ngritur nga bashkëshorti i saj me tre persona të tjerë. Udhëtuam rreth 2500 km larg, në drejtim të qytetit të Uddevallës në Suedi. Sa po kam rritur në Suedi, në aeroportin e Gothenburgut, nesër në mëngjes të nisem drejt Uddevallës, është rreth 80-85 km larg Gothenburgut, aty ku do shkojmë në vendbanimin e Liridonës dhe Naimit. Dhe për të mësuar më shumë se përse, cila ishte arsyeja që ata u nisën për të ndryshuar vendbanimin e tyre. Pra, për të ikur nga Suedia drejt Kosovës dhe përse e la në mënyrë të papritur punën në muajin tetor të këtij viti Liridona. Në këtë qytet ka jetuar Naim Murseli për rreth 29 vite. Këtu ka jetuar dhe me Liridonën për 12 vite. Deri në tetorin e këtij viti, kur vendosën të riktheheshin përfundimisht për të jetuar në Kosovë. Sa po kemi mbritur në Uddevalla, vendin ku kanë jetuar për shumë vite Naim Murseli dhe Liridona Ademaj. Në Uddevalla dyshojmë se fshihet e vërteta e motivit të vrasjes së Liridonës. Këtu fshihet dhe aktiviteti financiar dhe ekonomik i Naim Murselit, 33 vjeçarit nga fshati Cermjani i Gjakovës, që dyshohet nga prokuroria e Prishtinës si organizator i planit për ekzekutimin e nënës së dy fëmijëve të tij. Unë me familjen time kemi ardhur këtu në vitin 92. Dhe në këtë qytet ku jetoj tani, jetoj që nga viti 95. Bashkëshortes time është shqiptare nga Kosova. Unë jam Fetah Bahtiri. Unë banoj në Uddevalla që 30 vjetë. Ne këtu ndodhemi në sheshin e Uddevallës, sheshin kryesor, që quhet Kungstorjet, sheshi i mbretit. Ky person këtu, kjo bust, është e mbretit Gustavi i 10, i cili këtë region të Suedis, Bohuslen i thonë, e ka shliruar prej Danimarkës dhe prej atëherë Uddevalla, kam betë qytet i Suedis. Lejas kafe është këtu, në të djallët. Ja, këtu është. Këtu është Lejas kafe. Këtu ka punuar Liridona e ndjerë dhe bashkëshorti i saj. Kjo është Lejas kafe. Sot është mbyllur. E diel. Këtu i kemi çmimet. Unë Shabanin, babajn e kemi pengesa prej motit se dhe shi po vjen. Babajn e Naimit e kam njohur që nga vitin 1994. Ne do ta nisim rrugtimin ton për të mësuar rreth një prej çështjeve dhe bizneseve shumë të debatuara gjatë këtyre ditëve. Bëhet fjalë për një lokal në qendër të qytetit ku ka punuar për shumë kohë Liridona Ademaj. Dhe lokal të cilin e ka prezantuar si pronë të tij personale Naim Murseli në intervistat e shumta të dhëna gjatë prillit të vitit 2022. Në televizionet shqiptare dhe ato të Kosovës. Ashtë si pronori këti biznesit, dhe më thonë e redi
ka ka qarkullim, sa ka shpenzim, sa ka tyra dollara. Questa emisione unico, jemi në Udevalla, në qendër të qytetit, tek Leja's Cafe, lokalin të cilin Naim Murseli e prezantonte si të tjenë, një biznes i cili si pas ti ishte i madhë dhe shumë fitimprurës. Si që shikoni, është një biznes i vogël, modest, i cili ka punësuar zyrtarisht vetëm 3 persona dhe një nga personat i cili deri në 8 torë ka punuar në këtë lokal, Leja's Cafe, ka qenë Liri Dona Adema i Murseli. Në të vërtet, si që nga prezantojnë shqiptarët në Udevalla, ky lokal i vogël nuk rezulton të jetë në pronësi të Naim Murselit, por të shtetasit Bajram ose Baki Shahini. Po për më shumë, do në tjegim materialet të tjera. U zgjova një ditë dhe mendova se të bëj diçka, ndryshe nga të tjerët, t'ua kthej këtyre njerëzve mikpritës për klasë për popullin sudez. Miq të emisionit Uniko, jemi tek Leja's Cafe. Këtu ku pretendon Naim Murseli se është kafja e tij, apo jo profesor? Këtë kafe ai ka pretenduar gjithmonë si të tij, ëh? Naim e ka prezantuar si të tij. Ja von vere atë ditë. Kur janë vërë homazhe për Liridonin e ndjerë, ka menduar se është e tij. Ke menduar? Ka menduar. Që ai ka thonë publikisht e tij është. Po, këtu, kur ishim rënda, një person që më njifte mua, tha, kjo është pronari. Shumëre, thash, kjo është kafe e Naimit, është së është ti. A i qeshë, a i pronari. Shumëre, a i ka thonë gjithë, edhe në televizion ka thonë që është ti. A i tha, ka pas dëshirë të thotë ashtu. Naim Murseli tregonte se si për nismën e tij për kafe Falas, kishte befasuar dhe mikun e familjes Behxhet Pacolli. Kur rri me një njeri tillë, edhe inspirohesh dhe frymëzohesh, natyrisht. Unë në fakt ja tregova atij idenë time dhe ishte shumë impresionuar sepse nuk ishte dëgjuar më parë që dikush e ka bërë një gjë të tillë. Kjo është Leja's Cafe. Leja's Cafe është? Dion ok Diar. Pra, emrin e dy fëmijëve të Naimit dhe Liridonës. Po. Që ashtu është numri i biznesit. Nga e provojmë që është ky? Apo numri, nga numri i biznesit? Numri i biznesit. Po. Numri organizativ, i themi ne. Këtu janë omsetnin, do në thotë, sa ka pas qarkullim. I deklaruar 3.272.000. Mirë po... Korona. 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 Mirë po, humbje. 426.000 këtu, 426.000 këtu, 22-ën. Kjo është të ardhurat, kjo është minus humbja. Pa. Edhe këtu i gjejmë emrat kush janë përgjegjës. Kush janë përgjegjës? Tani i gjejmë emrat. Del këtu, më falë, kaloj pa këtu, del adresa, Kungs Torjet, ne. Sheshe Kungs Torjet. Okay. Sheshe i mretit, i thomi. Mm-hmm. Në qofë se përkëthejmë Shqip. Dhe nëse kemi kush kanë qenë pronarë, kush janë pronarë? Tani i gjejmë edhe pronarë që këtu. Që të gjitha qarkullime që i ka pas, këtu janë. Po? Përfundimisht këtu është minus, mirë po duhet të dim se këtu bëhen manëvrime për t'ju shmong tatimeve. Okay. Bëhen manëvrime të ndryshme. Bëhen dhe këtu, do më thënë, jo vetëm Kosovë dhe në Shqipëri. Bëhen këtu shumë, bëhen bile. Në që se zbën asë manëvrime, s'ki logarime majtë asgjë. Të punësuar, 4 kanë qenë në vitin 2022, 3 në 2021. 21, jo në 2020. Po, zero, s'ko. Ja kështë përdojmë. Shahini Flurije. Kjo është nona e Bajram Baki Ledion Shahini. Nënë e ti është. I ka tre emra, i ka. Një person është. Okay. Feta Ramadan Bahtiri. Në sotë i kanë ka 2-3 emra i kanë. Në më thonë, këta dy janë pronarë. Shahini Bajram Baki Ledion
1970. Kjo është i caktuar në bord. Ndërmarrja është aktive. Çka merret kjo punë? Veprimtari e restorani. Këtu kemi me çka merret. Të që regjistruar Mërgim Murseli edhe Liridona Murseli. Ta kanë qenë në përpara të regjistruar si udhëhec ose në bordin udhëhec të kafes, tani janë që regjistruar dytë. Po thot me 6.12.2023 është bërë largimi. Po, tash është bërë që regjistrimi i tyre. Mas në gjarjeve, do më thonë, është bërë që regjistrimi. Këto në bord kanë qenë si pronar, apo? Nuk di, ata i din me zveti. Ky Ledioni mu më ka thonë. A dit kur kemi qenë, aty në homazhe për Liridonë, më ka thonë, në imi s'ka qenë. Së është pronarë, jëmë unë pronarë. Para disa ditësh pash një postim që ishte në Facebook dhe thoshte festojm 15 vjetorin e krijimit të Lejas Kafe. Po. Ku kush e ka pas? Dhe? E kanë pas persona të tjerë, e di që ka pas, gjithashtu ka qenë një fëmijë imja, në Hada, në Hada, në Arabe ka qenë, që ka pas. Nduket këta kanë dhe prej saj. Ishte muaj i shenjtë i Ramazanit, duke menduar se çfarë mund të bëj diçka mirë për komunitetin këtu që jetoj, e vendosa që këtyre moshuarve së paku t'ju lehtësoj pak ndoshta ditën, siç thua, duke ofruar kafe falas për të, e kupton? Ishin përpjekur gjatë gjithë kohës për të kontaktuar me pronarin e vërtet. Bajram apo Baki Shahini, madje, i shkuam dhe në shtëpi, në adresën zyrtare, por nuk e gjetëm aty. Ne u rikthyem në Lejas Kafe të nesërmen, ku e gjetëm lokalin të hapur, dhe shërbenin dy punojnëse të huaja, që e njihnin shumë mirë Liridonën. Punojnëset na lajmëruan se pronari i vërteti lokalit, Bajram apo Baki Shahini, kishte udhëtuar dy ditë më parë drejt Kosovës, dhe se do e lajmëronin për mbërritjen tonë aty. Shikues të emisionit Uniko, jemi aktualisht në Lejas Kafe. Lokali në qendër të Udevallës, të cilin Naim Murseli e prezantonte si pronën e tij. Si pronën e tij, për cilën kishte ideuar, ishte kujtuar në mëngjesin e një dite, rreth orës 4 të mëngjesit, që të bënte edhe një nisën për të shërbyer të moshuarve në këtë lokal, për të shërbyer kafe falas nga ora 10 deri në orën 11 të mëngjesit. Por çuditërisht, unë jam brenda tani aktualisht dhe takova dhe stafin e lokalit, të cilët më thanë që kafja nuk është në pronësi të Naimit dhe s'ka qenë kur në pronësi të Naimit. Liridona ka punuar në këtë lokal dhe janë të habitur nga prezantimi i kësaj nisme për cilën ai ka marrë. Ne presim të kontaktojmë dhe zotin Baki Shahini, pronari vërtet i këtij lokali, i cili momentalisht nuk është në lokal sepse na u tha ka vajtur në Kosovë. Sigurisht në këtë lokal ku ka punuar për shumë kohë Liridona Murseli Ademaj. Normalisht vin të moshuar dhe ka patur një nisëm për kafe falas për ta, por asnjëherë nga Naim Murseli, i cili siç do ta ndiqni edhe në këtë intervistë që do ju prezantoj, thoshte se do t'ja ulinte amanet edhe fëmijëve pjesën e kafeve falas për të moshuar. Jo vetëm une, por do ta lë amanet edhe të tjerët që ta vazhdojnë këtë. Pyes, po pse zgjuar që në 4 të mëngjesit, se edhe teksa po rrëfeje për atë djalin që dhuroi 100 euro në lokal në 6 të mëngjesit të shkruan, dhe ti prap zgjuar, tani në 4 të mëngjesit zgjuar. Kur flet ti dhe kur e nis ditën e punës? Për shkërbeti.
është një kafe e vogël, një biznes i vogël në qendër të Udevallës, një qytet prej rreth 36.000 banorësh dhe nga i cili merrte një rrog deri dona. Ka shumë pikë pyetje për faktin se përse dhe për cilën arsye Naim Urseti e prezantonte veten si një pronar i këtij lokali apo prezantonte veten si një person me një kapacitet të njohurive në teknologji. Ajo që duhet të them tjetër është që ky lokal nuk është se është e shumë i madh, është edhe me një sallë të vogël, ja ku i shikoni lejes kafe në këtë pjesë. Dhe këtë vend e përdorte për të pritur miqt e tij. Ka pritur bamirës si zotin Halit Kastradi, ka ardhur zoti Bexhet Pacolli disa herë në Udevalla për të takuar shqiptarët dhe për ta mbështetur Naim Urseti. Nga ana tjetër nuk kuptoj një gjë që nuk e zotron. Pse ke prezantuar si tënde? Dhe nga ana tjetër duhet të zbulojmë çfarë fshihet në Udevalla, sepse sipas mendimit tim gjithçka është organizuar dhe është planifikuar në këtë qytet. Vrasja Liriduna Mërselit, me ajsa po zbulën, është e planifikuar dhe organizuar këtu. Se çfarë ka ndodhur konkretisht, unë nuk di ta them momentalisht, por të dhënat që po na vijnë janë të mjaftueshme për të kuptuar se Naim Mërseli nuk ishte ai që ju prezantohi njerëzve dhe qytetarëve. Shumë të moshuar, dikush nuk ishte mundësi, për shembull, blej edhe kafe edhe mbëlsirë, dikush merrte vetëm kafe edhe thash me veten, thash, mua asgjë nuk me kushton, si për që kushton, por në zemër nuk me kushton asgjë. A e njihnit Liridonën? Po, sepse ne kemi punuar së bashku. Si mund ta përshkruash atë? Si një person të lumtur. Kur është larguar nga puna? Në fund të shtatorit, mos gaboj. A dha ndonjë arsye? Jo, asnjë. Nuk e di pse u largua. Ky lokal është pronësi e Baki Shahinit apo e Naim Murselit? Baki Shahini. A e ka patur më parë në pronësi Naimi? Jo, me aq sa di unë, jo, dhe unë këtu punoj prej kohësh. Në pasditen e asaj dite, në arritëm të kontaktoni me Baki Shahinin dhe u dakordsuam që të zhvillonim një intervist, të cilën e zhvilluam kur mbritëm në Tiranë. Baki Shahini do na jepte përgjigje të shumë pyetjeve rreth pronësisë së lokalit dhe faktit nëse Naimi kishte mashtruar ose jo me nismën e prezantuar të kafeve falas në lokal. Po ashtu, do të na jepte info dhe për Liridonën, e cila kishte qenë e punësuar aty deri pak javë para krimit tragjik. Naimin e kontaktuar në vitin 2020 apo 2021. Në përmjet një miku të përbashk që e kemi pasë. Personi që ju ka njohur është njëri me pozit, është suedez dhe i? Jo, ka qenë thjesht një punëtor, taksist ka qenë një ku, por më ndaj nuk e di me qka ka punuar, por është një banor i Udevallës këtu. Dersa me thonë se është pak historie gjatë, por do të sharoj. A i miku me ka thënë mua që Naimi ishte një shqiptar si kur ti, dhe me ndonë shumë për biznes. Është djali mirë, me ka thënë dhe me ndoj që ju të dy mundeni me arritë shumë se bashku. Kur jemi taku me Naimin, a i mu më ka prezentu si këshiltar i zotri Pacovit. Dhe me tha që e dinte që unë jam këshiltar i disa firmave në Udevalla. A i kishte dëshirë që me bashkëpunu në ndonjë biznes, ose jelë se një person i mirë ndaj meje. Unë e pas disa mojës e pas që përshytet një restorant atë e katene në midis qytetit të Udevallës,
kur e kontaktova ish pronorin e Lejas, që ishte sejdez, me ftoj në lokalin e ti, unë e ftova edhe Naimin dhe jemi shku së bashku. Kemi pas biseda rreth kushteve që ishin, mandej Naimi me tha që unë e një këtë pronor dhe mundëm më mirë vesh për qëmim ma të bolicëm me ta. Jemi marrë vesh për qëmim dhe jemi bërë bashkë pronor. Zhuva një dit dhe mendova qka të bëjti qka ndryshe nga të tjeret, si ta tregoj, si ta dëshmoj që ne shqiptar jemi kështu human, jemi bojar, jemi mikpritës, thash të bëj diçka që nuk e kanë përjetuar sudest më herët. Dita marrëdhënie ose kontaktet për biznes që i kemi pasur ka përfundu në vitin 2022, si thash edhe më herët, mas i ka dalu në media. Kur ka dalë dhe ka folët për idejnë time dhe ka promovuar në media në Kosovë, mua nuk me ka përqy fare. Kur u këthy nga Kosova, kemi posë biseda dhe me marveshje i kemi dalë bashkëpunimet. Mandej me tha që ka posër edhe tjera biznese me të njëjtën kohë, por unë nuk di asgjë për to. Unë e kom respektu vazhdimisht, mas i ka qenë bashorti i punëtorës time, dhe si ish pronor dhe jo diska më tepër. Sa të kushton pikërisht kjo gjë në ditë? Po, maksimum 100 euro ndoshta. Mund dëmtohet financiarisht, por ti fiton respekt, fiton shumë gjëra tjera që nuk blihen me para. Ideja për Kafe Falas me ka ardhur prej një vendi dhe një lokal në Göteborg, aty ku jam rritur. Kam pasur miqësi private me pronarin e këtij lokalit në Göteborg. Jemi kohë duke biseduar për temat e lira dhe ai me tha se kishtë qenë mirë nëse ti ofrojmë klientet dhe e shprejo idejnë për qaj falas, mas bukës. Ai kishtë edhe një makinë speciale për qaj ku e kishtë vlerë në Turki. Mandej kja idejnë me pëlqeju shumë dhe une nuk kisha makinë speciale për qaj, por mendova që banë edhe me kafe. Të nesër me një ambullu në kafenejën time prej orës 10, kër i kemi hapur, dhere e në ora 12, dhe i kom shikuar se cilët janë klientët që vijin mas se shumë të në atë kohë. Kanë qenë ma shumë të mushuarit. Mandeja kom shprej edhe Naimit këtë ide, për të postuar në Facebook. One kur kom bo mirë në emrin tim, nuk e kom publiku askon. Këtë të ndeshta të bëj në emrin e lokalit. Në atë kohë, Naimi ka qenë për gjecë të rjetëve sociale. I thash bashkëshortis ime, e cila përën aty, i thash me gjecë në rrugës të shku aty në lokal, i thash kështu du me bon për gjecë, edhe asoj i rrë shumë mirë, ju dokë interesantë. Anora do të ngata në numër 21. Dhe Shabani? Shabani ka banuar për para, nuk banon të ashtu. Tani në ti do në qosht në rrugën ku ka banuar Naim Urseli? Po. Me Liridonën? Me Liridonën. Okej, okay, letë shkojmë atër. Naim Urseli ka kandiduar për deputet këtu? Ka kandiduar për deputet. Të zonës, po? Po, edhe Pacolli ka ardhë. Zoti Bexhet Pacolli? Po, Bexhet Pacolli ka ardhë këtu. Vizit, sigurisht e ka ftuar Naimin. Për ta mbështetur Naimin? Për ta mbështetur Naimin. Ka shumë shqiptar këtu? Pra, shqip folios? Rreth 1000 shqiptar. Okay. Rreth 1000 janë këtu. Mudemvalla. Me të libin që Uallash, po? Nga vitit 2007, kanë qenë exakt 725 shqiptarë. Në tërkohë... Të Kosovës dhe Shqipërisë? Shqipërisë, Maqedonisë edhe të Malitë zi. Po? Në tërkohë, disa e ndarguar, po kanë ardhë më shumë. Të tjerë?
po, edhe... Në qa viti ka kandiduar për deputet në imi? Jo zgjedhjet e fundit, po të para fundit. Pra, rreth sa vite? Fundit e mojt, do më thonë, i pjenë që 70 vjetë. 70 vjetë. Po mirë, mbështetja zotit Pacolli, ardhja e ti, e do ta përdor dhe për t'influensuar shqiptarët në këtë zonë, që ta votoni në Imorselin? Ai në ka thonë neve që votën e këtë djallë, është djalli mirë, është punëtori mirë, është me vlerët larta. Sa vota mori në zgjedhje? Pak ka marrë vota. Sa mund themi? Rrëth 100 si ka marrë ma shumë. 100 vota, pra nga 1000 shqiptar banues, ka marrë vetëm 100 vota. Në krejtë Suedin, po mendoj, këtë region, jo vesh në Udevala, po në region. Në gjithë Suedin ka marrë 100 vota. Kom pas bisedu me Shabanin, me babajn e ti, dhe më fjasko, është dashti, kom thonë, të kandidoj për një parti tjetër. Ja kam thënë edhe në mbledhje kur kemi pas, ja kam thënë ti ke zgjedh partit gabuar. Ai ka konkuruar si kandidati partisë Kristdemokrat. Unë e thashtë e është dash për socialdemokrat. Një parti menzi arrin bëhet pjesëmarrëse në parlamentin e Suedisë. A ishit ju ndjeni se ai do dilte dhe ta prezantonte si nismën e tij personale dhe për lokalin e tij personal? Jo, në atë kohë jo. Nuk e di ai në sa ora u qua atë mëngjes që ka thonë ai, por në vest sa ta sharova se si o kon ideja prej fillimit dhe sa ta më ka marrë shumë jam që ditë. Kërë e kom të i gjuar mandej. A i ka folë dhe për një aspekt tjetër, ka thënë në intervjis, në një nga intervjisat ka thënë, do t'ja ule amanet dhe të tjerëve këtë nisëm unike që unë kam ndërmarë, që se kam ndërmarë askush tjetër më përpara. O, jo, kanë qenë edhe tjerë që kanë po këtë, por jo në Udevala. Po fakti amanetit. Po, tash ajtë po, ajta që e kam po për vejti, unë nuk di shka të dëftem. Normal që nuk me ka ordo mirë dhe kemi biseduar për këtë kur unë këthim nga Kosova. Qëfar të tha, pse e kishte bërë këtë? Këtë gënjeshtër letim? Ma bori se tha, komenduar si ti nuk dënë me dalë publike, publikisht emri jëtë dhe për atë komenduar që o kone regull që unë të them që është vetëm lokali im dhe që ka qenë ideja ime. A kishit ju në bërë? Por ajo ka qenë po. Aja ka qenë mësë marveshje se une i kom treguar nga fillimi që une nuk kam nevoj që do dalë publike këtu në Udevallë t'i domos dhe ashtu t'ka qenë, nuk e kom ditë që kam nduar a i me publiku edhe në Kosovë apo në Shqipëri. Okej, okay. A keni ju ndo një kompleks për të dalë në media ose keni ju ndo një arsye përse s'donit apo thjesht që bamirësia nuk duhet ekspozuar në këtë lloj mënyre? Jo, për vetëm si stash edhe ma heret, jo më rritur me atë edukaci, nëse bën një shka në rrita tua, dëshme tje knatësi, por në kje nevoj që me publiku në tana vene, mba mirësia, është një shka veç e veç, shka e bën si cili për vetë. Është një shka unike, nuk e kom pa që ka ndohë tipu tjetër, por ndoshta tjetë do të morin shembul, do të bëjnë një shkatil. Nga ora 10 deri në orën 11. Çmimi i kafes këtu është 3 euro dhe 20 cent. Kur e mësoi Liridona që kjo nisëm ishte prezantuar si etien dhe lokali, kur e dinte ajo, kur e mësoi që lokali ishte bashkëpronësim mes ju të dyve? Po, e ka ditur mas një kohë, ndoshta mas një vite, qashtu diska e ka ditur. Jemi ullur në lokalin e punës dhe kemi biseduar tjesht për lejas. Më ka thënë që nuk të kuptoj baki se si mund është mi manaqru ma shumë si një firmë dhe të njëjtë në kohë, atë arun i akpeve dhe i thash që kur je prënor dhe sidomos bashkë prënor me dikën, duhet ta manaqjoj në mënyrën më të mirë që mundet njëri. Dhe ashtu e ka morën vesh. Po, du me thëmë për rreth një vit, Liridona ka qenë e gënyer se lokali ka qenë i Naimit? Ato janë fjalët tua, mundem të them që nuk e ka ditur, tash
Po, ndoshta si ka treguar, nuk e di, po. Po fakti që se ka ditur dhe fakti që e ka ditur siç ju thoni, që lokali është i Naimit, i bie që ka qenë gënjeshtër apo tjerë. Po. Sakt. Ndoshta ti bie. Në Suedi qenë kanë dy Naim Mursela, njëri qenë ka 23 vjeqarë, me banesë në Vesterlanda, tjetëri Folk Bookfurings adres Saknas, mungon adresa e registrimit. Ky është Naim Mursela i Udevallës, që datë linje ka 16, po? Nëntor, mungon adresa banimit? Mungon. Përse? Sigurisht atë ishë për shkak të asojnë gjarjes, nuk konsiderohet më që ka adresë saktume. Direkt mbas vrasjes është mund t'jetë heqë? Ma për para ka qenë kjo adresa e ti. Naimi është kërkuar në shumë kove të fundit në mënyrë ekstreme. Si, që do thotë kjo? Do thotë se njerës të ka kërkuar si për kërkon tita dhe. Okay. Në këtë mënyrë do thotë kjo. 5.981 herë kanë kërkuar njerëzit. Në këtë sistem? Në këtë sistem, këtu, vetëm këtu. Ka dhe sisteme tjera. Është veprues në një ndërmarrje. Naimi ka bonuar më përpara në Udevallë. Këtu i kemi tash sqarimet. Strëmstadsvegën 1401, Udevalla, kjo numri i postës. Këtu është përngull me 31 janartë në 19-ës. Pastaj ka batu, ka banuar në Nora Drotin Gata, 21. Banesa 1302, në Udevallë. Kur është përngull të, është data e pa qartë. Pikërisht në këtë ndërtesë, në katin -1 ka jetuar për disa vite Naim dhe Liridona Murseli. Ata kanë jetuar në këtë banesë 30 vjet faktikisht sipas asaj që na delin në të dhëna dhe asaj që kemi mësuar nga banorët e Udevallës, ka jetuar në katin -1 në Bodrum. Ne do tentojmë të hym brenda. Të presim në një nga banorët që të na hap derën dhe të kuptojmë më shumë se çfarë ka ndodhur dhe se si kanë jetuar ata. Sigurisht, kjo banesë këtu në minus, siç e shikoni, -1 apo ndërtesën tjetër, tregon një kontrast të madh mes vilës ku kanë prenotuar në këtë dhe një tesë që kanë bërë të Udevalla. Një banesë e marrë dhe që. Erdhëm sërish tek banesa, ku kanë jetuar në -1, Liridona dhe Naim Mursela, së bashku me dy fëmijët e mjetur. Bëhet fjalë për këtë hyrjen këtu, ku dhe kanë jetuar në të njëjtin vend, kanë patur dhe adresën e biznesit. Çështja është që nuk po arrim dot të hym brenda, për shkak se nuk kemi kodin e sigurisë tek dera kryesore. Pra ajo që mësojmë pak nga sistemi është që në -1 dhe ajo që mësuam nga shqiptarët në Udevallë, këtu kanë jetuar për herë të fundit deri kur janë shpërngulur. Për
Sinqerën e si cilin person veç e vlerësoj, nuk e vlerësoj kërkën në bazë të tjetër kujt. Unë e Liridonën e kom takuar në vitin 2020, Muzgabofsha ka qenë kujshike e imja ku kam banu për para. Aty ka jetu me Naimin dhe fëmijët e tyre. Pas disa muajsh janë shpërngulë tjetër vend të qytetit dhe nuk kemi pas më kontakt. Pasa përsisht një vit e kom pasur punëtore në Lejas. Ka qenë një vajzë shëmbullore që ka qenë e dashur dhe sjellshme me të gjithë që i ka takuar. Pas i keni prishur marrëdhënien e bashkëpunimit dhe bashkëpronësisë, e keni mbajtur prapë të punësuar? Po, aja e ka merituar, e ka bo një punë shumë të mirë të rregullt, sjelljet e mira ndaj klientëve, kolegëve, të gjithë. Çfarë pune ka bërë konkretisht aty? Po të gjitha që i takojnë, si restorant, si kafene, ka përgatitur sandviqa, ka gatuar, ka fshirë, ka të gjitha i ka bërë. Lokali im është koqa i frekuentuar, është i njohur dhe ju ka ardhë shumë një njerëzve. Ishte një më dhe të pili, ishte e hëne dhe thashtë që ta fillojmë në barë atë jokë. Nga jo dokë dhe deri sa të moshuarit jetojnë dhe të tapin kafen e tyrit me njësit paras. Emri biznesit i regjistruar zyrtarisht, qëfar emri ka? Emri një ka DR dhe DR A. Vendosët bashkarisht këtë gjë? Sepse janë emrat e fëmijëve të Liridonës dhe Naimit. E sakë, këtë e mërë e ka zjedhë Naimi dhe unë jam konë të akord. Okej. Okay. Mërgim Murseli dhe Liridona Murseli, pra vëllai Naimi dhe Liridonës, kanë qënë pjesë e shtabit members të lokalit? Po, ka qenë. Këtu në Suedi është pak më ndryshë. Nuk e di se si është në Kosova, po vendet tjera. Po këto kur ha biznis të re, duhet mi regjistru disa emra që nuk kanë pare përgjësi automatike. Kryesori si cilës firmë vendos se kush çfarë roli e ka në atë firmë. Ato emra që figuroj në një firmë përgjësi, mundet të ketë edhe najmik ose ndo një person që nuk ka fare të bëj me përgjësi të firmës. Gjithmonë duhet të ketë një person kryesor dhe nga fillimi unë e kam qenë ajt në këtë firmë. Unë e nuk kam pasur dëshirë që të bëj publike si stash se kush e ka edhe rolin e kryesorit ose jo, se nuk kam pas nevoj për poboni për stanë publikisht, si ishte Naimi për mendimin tim. Liridona Ademaj Murseli rezulton pronare një kompani aktive pastrimi, me bashkëpronar Albert Jasharin, një kompani pastrimi e quajtur Unda Stad AB, për të cilën në kohën e themelimit është hapur dhe një faqe në Facebook me të njëjtin emër, ku promovoheshin shërbimet e kësaj firme. 297.000 Korona, a e bjen ka 20 diçka mijë euro. Kjo është firma e Liridonës. Kur ka filluar i ka pas 3 punësuar. 21-ën, 22-ën, vetëm një. Ajo vetë. Mirë po këto të kushit janë minus. Albert Jashari, kjo është subtend dhe kjo është udhëhecse. Okej. Okay. Liridona. Po dele aty që janë, kanë marrë fonde nga komuna e këto? Fonde këtu merë gjithë kush punën. Kush ka punuar? Kjo është ajo forma që njerëzit e shfrytëzojnë këto mundësitë e pastaj këta i thonë konkush mbyllën si përmarrin edhe të gjitha borgjet që i ka i pagu shteti. Ndër fotot e publikuara shihet dhe Liridona që duket e uniformuar dhe promovon shërbimet e kompanisë. Adresa e këtij biznesi del në të njëjtin vend ku ka qenë më parë adresa e banimit të Naimit dhe Liridonës. Përse kjo zgjedhje? Një aspekt tjetër i rëndësishëm për t'u verifikuar është biznesi që ka me Albert Jasharin të regjistruar Liridona Ademaj, Unda Stad AB.
dhe ka një adres, Sodra, Drottningan 30, Udevalla. Ta shikojmë ku del kjo adres. Dhe na del eksaktësisht ku jemi ne aktualisht. Sodra, Drottningan 30B, na del fix në të njëjtën vend ku kam patur dhe banesën. Pra, biznesi me Albert Jashari, në cili është ende aktiv dhe për cilin ai refuzoi të përgjigjej, është i regjistruar në banesën si pjesë aktiviteti dhe selis në banesën ku kanë jetuar më parë Naimi dhe Liridon. Por kush është ortaku i Liridonës në këtë biznes? Bëhet fjalë për shtetasin Albert Jashari, 41 vjeç, i cili nga sa ka vetë prezantuar është një biznesmen shqiptar nga Mitrovica dhe banues në Suedi. A i shprehet se është dhe kryetari rrjetit të bizneseve të diasporës shqiptare në Suedi. Çfarë lidh këtë person me Liridonën dhe a e ka takuar ndonjëherë ai nusën e Naimit dhe në çfarë rrethana janë njohur? Ne i gjetëm kontaktet këtij personi dhe e telefonuam për të mësuar më shumë rreth biznesit të përbashkët, si dhe pse adresa e biznesit është vendosur në të njëjtën adresë të banimit të Naimit dhe Liridonës. Sodra, Drottningan 30B. Kjo kompani rezulton e krijuar me datën 19 janar 2021 me dy ortak Albert Jasharin dhe Liridona Murselin. Albert Jashari shpërndante në Facebook postimet e kompanisë përbashkët me Liridonën. Por pikpyetja pas intervistës me Albert Jasharin është si ka mundur të bëjnë biznes bashkë kur as janë njohur dhe as takuar kur. A mos është vallë Naim Murseli pas gjithë kësaj sipërmarrje? Cila është arsyeja që Albert Jashari nuk kërkon të flasë më shumë dhe kërkon me insistim të mësoj se ku i kemi gjetur numrin e telefonit? Biznesi i përbashkët figuron zyrtarisht ende i hapur, ndërkohë nuk dim asa ka qenë investimi fillestar dhe kush ka investuar më shumë në këtë biznes. Askush duk automjeti i loguar i kësaj kompanie që reklamohej për shërbimet e pastrimit, si dhe kush duken logjistika e përdorur. Një fakt tjetër interesant është se kompania Undastad AB reklamonte shërbime dhe në Lejas Cafe. Për këtë arsye, pyetëm pronarin e këtij lokali, Bahki Shahini, se çfarë i lidh dy bizneset së bashku. Është prezantuar tek Undastad, kompania e pastrimit Liridonës, foto e makinës pastrimit tek Lejas Cafe. Çfarë i lidh dy bizneset me njëra tjetrën? Keni qenë dhe ju bashkëpronar aty tek Undastad? Jo, asë pak, në kom pas fare lidhje me Undastad. Ka qenë biznesi i vetë, si sa të ju e nërë, ka qenë biznesi i vetë dhe kam pas dëshirë dhe me provoku. Se si stash edhe ma heret, Leja s'ka pasur klientë të shumë edhe në atë kohë, kër e kohë e kemi plenë. Kështu që e ka ditë që ka shumë klientë që vinë atë dhe është një mundësi e mirë me provoku edhe Undastad. Nërmendja që ajo ka qenë ideja e tina. E Naimit? Po. Misia mes Albert Jashari dhe Naim Murselit paraqitet që në vitin 2020 në këtë foto të përbashkët të postuar, ku tregohet se të dy po udhtojnë nga Malmo në Suedi drejt Prishtinës. Gjithashtu, në disa komente ata i drejtohen njëri tjetrit me pseudonimin Bosi dhe Mbreti. I paqartësuar nga Albert Jashari, mbetet dhe aspekti informacioneve të publikuara se nëpërmjet kësaj firme kishin marrë fonde nga komuna në Udevalla, të cilat u tha se janë keq përdorur. Hotel Riverside. Kemi qenë, kur ka qenë vizit Pacoli këtu, në Udevalla, më kaftur Naimi. Po? Bileun i thash. Për cilën arsye? Kaftur një 5-6 vetë, jo ma shumë. I thash, nuk është dasht me më ftu, buove që faleminderit. Pa, pasim besmeritave. Po?
kemi ngrën drek të gjithë bashk. Kemi ngrën një lloj peshku. Bile Pacolle që është njëri shumë i dalur, tha. Tha, unë në shumë hotele, në shumë restorane kam ngrën në përbot, po kasht mirë, kasht shishëm, tha s'kam ngrën kur. Përse ju mblodhi Naimi në këtë restoran? Nuk di qëllimin e tij, vetëm se e di që Pacolli ka pa ardhë. Edhe i ftoj disa njerëz që takohen me te edhe... Për fushatë ndoshta? Apo mbas fushatë? Jo, ajo ka qenë para fushate. Bile në kuatër të fushatës e kemi mbajt edhe një mbledhje në qytet. Në qendrë aty ka qenë një... Te Lejas Kafe? Afër Lejas Kafe. Hovhult Verket, fabrika e Hovhult. Hovhult është kjo lagje. Këtu ka dasht të investoje, e? Nuk e di, unë nuk e di që ka dasht dhe që është ka pas shkru shtypje. Po, ekspresen kështë shkru. Po, që për biznes, ka orë dhe ka vizitu këtu e kështu. Naim Urseli kishte një marrëdhënie të ngushtë me kushëririn e tij, Kushtrim Kokalla. Person të cilin pavarësisht diferencës në moshë mes tyre, e merrte kudo dhe i financonte dhe shpenzimet. Madje siç shprehet Shaban Murseli, Naimi, me miratimin dhe të Liridonës, e merë njën pothuajse gjithmonë me vete me pushime. Edhe kanë pas raportet mirë. Po, Kushtim Kokallën e ka djallë të halës, Naimi, apo djallë dajës? Se... Edhe djallë të halës edhe... Pe kuptaj. Dhe thot ka pas raportet mirë, am duket nëse nuk ga pëjnë basë të rritëve sociale, e ka kalu edhe pushime bashkë me të ndështë? Po, asë lidhë njën kondë, për shumë edhe vetë Liridona, ka thonë pimurim se s'ka tarë na... Asi, gjithmonë e kanë morër edhe në pushime kushtrimin me veti, është e vërtet. Me këto pushime, shihet qartë se Kushtrim Kokalla postonte foto të afërta vetëm me kushuririn e tij Naim Urseli, duke mos përfshirë në foto të përbashkëta as Liridonën me dy fëmijët. Në Udevalla jeton dhe njëri prej vëllezërve të Kushtrim Kokallës, Astriti, që punon si shofer autobuzi në këtë qytet. E kontaktuan për intervist dhe refuzoi me arsyetimin se nuk di asgjë më shumë se sa ka dalë në media, por duke dënuar veprimin e rënd dhe shprehet se nëse e ka bërë kushtrimi, le të marrë dënimin e merituar. Njeriu të ngushtë Kushtrim Kokallës, punojnë si FSK-s, Naim Urseli besoj sekretin më të madh dhe më kriminal, planin për vrasin e bashortes së tij Liridona. Ishte ky person që bëri rolin e ndërmjetësit dhe gjeti vrasësin me pagesë, bashkëfshatarin e tyre të Cermjanit, Granit Plava. Ky person, Kushtrim Kokalla, di më shumë se emri i qitësit ndaj Liridonës. Kur është larguar nga puna juaj dhe a ju ka dhënë një arsye pse është larguar nga puna? Jo, u larguar nga fundi i shtatorit në fillim të tetorit dhe më ka treguar ndoshta një muaj ditë më para se i kishte planet me shpërngull në Kosovë, në Prishtinë, në një shtëpi të re. Dhe ka pasur dëshirë, e ka bërë planet shumë të mira dhe ka pas dëshirë të shpërngullet në Kosovë. Aja ishte shpreja e saj, nuk
nuk e di ma tepër. Ishte dëshira saj apo e respektimi dëshirës bashortit saj? Nuk e di, aja e ka shpresi dëshire vetja. Nuk e di nëse ka qenë prej fillimit dëshire bashortit apo e saj. Nëse mund të të pyes, përse keni vendosur ta prishni bashkëpronësinë, të ndaheni në marrëdhënie biznesi me Naimin? Po si thash edhe më herët, kjo ka qenë mas që e ka publikuar këtë ide në Kosovë, në Shqipëri apo në media ku ka dalur. Dhe kjo ka qenë arsyeja, mandej ai më ka treguar se ka edhe tjera biznese, kështu që mos më ndin ndoshta unë vetën keq. Dhe ai e ka vazhduar jetën e vet, unë e kam vazhduar tani. Po, a u mërzit ai nga ky fakt? Nuk e do kërë që i mërzitur në këtë fakt. E keni mbajtur ju më të punësuar Naimin në atë periudhë? Jo, se krejt ka qenë, krejt ka ndodhur mbrenda një viti, të gjitha. Dhe 2021 dikun ka fundi dhe deri, që me thonë, qeshori ndoshta. Qeshori Koriko 2022. Ai mandej ka shpërndohë, kom po postime në Facebook, ku ka shpërndohë postime që i kemi bërë na, por jo që o koni punësuar mandej. Okej. Okay. Zoti Baki, ju thoni që biznesi është si investuar gjysëm për gjysëm, apo jo? Po. Ja keni bler një shteta si Suedes si biznes? Po. Okej. Okay. A e keni parë që të investoj ai pjesën e ti financiare në gjysëmën e ti, ja ka dhënë shteta si Suedes, apo kjo është një marrëdhënie mes atyre të dyve? Jo, aja ka qenë një marrëdhënie mes atyre të dyve. A keni dije njëu për zhdukjen e një mikeshi shqiptar apo suedeze të Liridonës në Udevalla? Jo, nuk di ma shumë se çka po del në media. Nuk kam informata që u zhduk do një shqiptare nga Udevalla. Mendimi im është që Udevalla nuk është qytet shumë i madh dhe nëse kishë ndodhur një zhdukje e një personit shqiptar apo shqiptare, atëherë ne të gjithë kishëm di ma herët për këtë. Nuk e di se si ka dalë ky spekulim. Shpresoj që nuk është e vërtetë. Nuk di çka do të them për këtë. A keni bërë ju fushat pas vdekjes Liridonës, pas vrasjes së saj? A keni bërë ju dhe lokali juaj fushat për mbledhje fondesh për fëmijët e Liridonës? Nëse po, për cilën arsye dhe sa shumë a e mbledhur dhe kujt ja keni dhënë? E kemi bërë për familjen e të ndjerës, në ato moshi ka qenë shumë dashamirë dhe kush ka pas mundësi me dhonë diçka për shpirtin e parë të ndjerës, kanë kontribu si mas dëshirës dhe mundësis. Shuma ka qenë e mirë, nuk duhet të publikoj, por jam konë, kam qenë e Kosovë para një vite, për mja dërguar familjes të Liridonës personalisht dhe të shprengu shtime. Ja keni dhëmë këtë shumë? Familjes vllajt thoni dhe babajt? Vllavit. Okej. Okay. E ka mirëpritur ai këtë nismën tuaj? Shumë e ka mirëpritur, ai e ka ditur edhe se çfarë motra ka pasur, të gjithë e kanë ditur se çfarë vajza ka qenë në familjen e tyre, por si edhe për ne të gjithë. Shumë mirë e ka mirëpritur. LinkedIn ai ka shkruar që është këshilltare, diçka e sigurisht. Si ka prezentu veten, si ka prezentu veten. Kë veç kështu e prezenton veten. Që fërsheknin së rodivare, këshilltar për sigurim e folksam. Kjo s'është e vërtetaj, kur s'ka punua, kur a njëri rogë s'ka morë. Ma nëzirë prapa aty? Na i mërselit saknar bolloks e nga Heman. Na i mërselit nuk ka kurfar angazhimi në ndonjë sipërmarrje. Nuk ka? Nuk ka, pa thot këtu. Naj Murseli saknar bulaks e nga Hemang. Pra nuk është pronari ndonjë biznesi në Suedi? Kështu është këtu shënime. Po. Nuk ka asni makin e registruar në adresin e ti, pa thot këtu. Mm-hmm. Namet Naimit ka qenë Sferjes Byggsajt. Ka qenë regjistruar në emrin Naimit në vitin 2018. Qa është? Sferjes Byggsajt AB. Mm-hmm. Ndërtimi i faqeve. Të më thonë, këj ka punu
facet për internet, edhe ai ka qenë drejtor, edhe ka qenë pjestar i bordit, statusi jo aktiv. Që nga dy... Në 2018 është themeluar jo aktiv. Po, kush kanë qenë aty Valmir Spahiu, Liridona Spahiu, Naim Urseli, edhe drejtor, edhe antar i bordit. Po, kush është Liridona Spahiu? Liridona është gruja e këti, ish gruja, se edhe kjo është në darpi i gruës. Kush është kjo? Valmiri. Qa përvajson? Është një djallë aty. Të më thonë, ajo veç e ka formue dhe ka skapos. Si mund ma përshkruash Naim Murselin si individ? Po, si individ në atë kohë kërë e kom njohër, ka pak, po tham ka pak, se ta shpo dje që nuk ka qenë atë të tiq, po ko një sjelëshëm. Në fillim ka qenë një sjelëshëm, ka di që qka me thonë dhe qysh me vepru, nuk kam pas në i mendim të keqë për to në atë kohë. Por i ka pas disa, ka qenë pak i veçantë në mënyrën e ti. Në që kuptim? Së zdi qysh, qëfar dhe, qysh të them, i ka pas ato veçantit e tina. Së mi me ta mon një shemë konkrete, po e kom pas njëre e ka një, do njëherë një parangje për një nëj person, kështë që edhe në kom pas nëj parangje, po do këtë isha se është e mirë, apo është e keqë në të lëjtë. Mandej, si që dole edhe për media që e publikaj si stash identime dhe e kom vrej që është parangje ka qene pak ma e keqë. Kështë që ka qene pak, di qysh, ta them, dhe kom pas një parangje për të, për këtë jo. Parandjen kur thoni, zdoni ta etiketoni si një gënjeshtar dhe një mashtrues? Jo, nuk dua ta etikoj si ashtu, po mendoj ma shumë si edisha që diçka, one për veti kur i kom bizneset e mija, kom qefë në drejtim të mirë dhe mi bo halam. Dhe mënyra disa herë, disa ideja që i kam posur për mi bo në lokal. Nuk e kom di që e kam qenë të duhëra. Për mua e apet ka qenë një person që ka pas ideja. Gjithë kohën ka pas ideja. Ideja të reja për biznese. Jo vetëm për këtë lokalin, po edhe për biznese tjera. Por unë nuk i kom ligjuar edhe shumë, se e kisha edhe biznese të mija. Unë nuk e di në emër të kujt i ka pas të biznese. Një biznes tjetër që i del Naim Urselit është me humbje, i falimentuar. Me një Valmir Spahiu. Po? Del një biznes i falimentuar. Po, ndoshta ka pas. Unë nuk e kumë qyrë historinë e tina, por si që për del tash në media, e gjitha po dalin mas një kohën. Mirë, atë të bëjë, se kom ditë që kam posën. Naim Urseli, kishte në djenjën tënde, ka i shumë të ardhura sa të blinde një vilë 350.000 euro në Prishtinë? Ndigja, nuk dua të spekuloj, nuk i di se si e ka posur të atën financiore. Por, si pas shpreje se ti se si ka dollë publike, a i ka posën parove, si i ka dollë nuk i di. Mendoj që ka pënuar, po mendimi ka qenë imi në atë kohë, tash nuk e di, tash po dalin sene tjera që nuk e kum ditur. Liridona, gjatë kohës që ka qenë punësuar të këti, ka qenë e siguruar? Ka qenë ajo është siguri e punës, por nuk ka qenë shumë e mave. Ajo është vetëm nëse i ndodhë diçka në punë. Nuk ka lidhje me siguracion privat? Jo, as pak. Ajo është vetëm në punë. Po në siguracion në privat, mund të merret ato shuma që janë përmendur, 20 milion euro, 1 milion euro, 800 mijë euro? Nuk e di se ku i kanë marrë ato numra, nuk ka mundësi aq shuma të mdoja me marrë të në sojdi. Jam këtu që 30 vitë ma shumë, e di që ashtë të nuk ka ato shuma këtu. Edhe shetë më koni a i firmës të modhe, nuk mund është mi marrë aq shumë.
A ka njerëz të tjerë që e kanë lënë Suedin për Kosovën? Për këtë, ndoshta. Jo, flas. Unë që jo, jo. Pra, një njeri që punon në Suedi nuk mund të ketë një arsye për ta krahasuar financiare, po flas. Mes Kosovës dhe Suedis, kë do zgjidhë? Suedin. Jo, gjithëherë kisha thënë Suedin për shkak që këtu janë mundësi pak më ndryshe, është tjetër, si mund ta them, tjetër standard këtu në Suedi. Por mendimi im ka qenë se ai ka thënë që edhe vetë do të shpërngulet atje që me punuar i ka dhe bizneset atje dhe ka thonë që mangat si këshiltori Zotrit Pacoli me qenë mangat e prezencën e ti do shta mi ndimu. Thank you.